dhe Bashkimi Evropian propozon negociata me kushte me Shqipërinë brenda qershorit të 2020-s. Raport mbi jetimin e zyrtarëve të lartë SPAK të zgjedhjet e 30 qershorit. U zbardhet dokumenti. Banorët e Astirit nuk ndalojnë protestat. Ju bashkohet edhe Basha. Kryetari i Partisë Demokratike premton ndalimin e projektit pa dëmshpërblyerë më parë banorët. Policia shoqëron Klevis Balliu. 1 në 4 shqiptar ka probleme me ankthim. Psikologët në alarm. Nuk ka mjaftueshëm mjet për të ardhur në ndihmë, shkak stresi dhe mënyra jetesës. Helmohen 26 numërues në Kosovë, po verifikonin zarfet me vota të ardhura nga Serbia. KQZ-ja konfirmon se kutit që transportonin zarfet e diasporës ku tërbonin e racin. Njësia e posaçme Fast merr dosjen e rinasit në gjurmë të dy të akuzuarve për super grabitjen e aeroportit. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora. Në 18 tetor për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do të kërkohet hapja e negociatave, por me kushtet e kërkuara prej Bundestagut. Këshilli i Evropës ka miratuar projekt rezolutën ku përfshihen 2 faza, ku e para është ngritja e gjykatës kushtetuese dhe SPAK dhe nisja e hetimit për zyrtarët e korruptuar dhe gjyqtarët e prokurorët që nuk kaluan vetingun. Për këtë Bashkimi Evropian do të kërkojë një raport brenda 6 muajve të parë të vitit 2020. Konferenca e antarësimit për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do të zhvillohet brenda 6 muajve të parë të vitit të ardhshëm. Kështu thuhet në një dokument që është përndar 28 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Në draft konkluzionet e Këshillit të Ministrave të Jashtëm, të cilët do të mblidhen të martën për këtë çështje, përfshihen edhe 9 kushtet e Bundestagut për hapjen e negociatave. Para konferencës së parë ndërqeveritare, e cila duhet zhvillohet jo më vonë se gjysmën e parë të vitit 2020 në varësi të progresit të bërë, Shqipëria duhet sigurojë funksionimin e gjykatës kushtetuese dhe gjykatës së lartë dhe të përparojë më tej në reformën zgjedhore në përputhje me rekomandimet e OSBE-ODIR. Në dokument përfshihen edhe kushtet që duhet të realizohen përpara se të hapen kapitujt e parë. Shqipëria duhet të adresojë çështjet e mëposhtme, fillimin e hetimeve për gjyqtarët dhe prokurorët e dyshuar për sjellje kriminale, si rezultat i gjetjeve nga procesi vettingut. Gjithashtu duhet fillojë hetimet për çështjet e manipulimeve zgjedhore, sigurimin e funksionimin e SPAK-ut, forcimin e mëtejshëm të historikut të hetimeve, procedimet dhe dënimet në luftën kundër korrupsionit e krimit të organizuar, përfshirë edhe nivelet e larta, miratimin dhe zbatimin e ligjit zgjedhor në përputhje me rekomandimet e OSBE-ODIR, si dhe zbatimin e çdo vendimi të gjykatës kushtetuese në lidhje me zgjedhjet lokale të 30 qershorit. Këshilli inkurajon të gjithë aktorët politik të angazhojnë në agjendën e reformës në Bashkimin Evropian për të dialoguar dhe për të kapërcyer polarizimin politik. Gjermania paralajmëron se moshapja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut rrezikon të shfrytëzohet nga aktorë si Rusia, Kina apo Turqia për të shtrirë ndikimin e tyre në rajon. Sipas kryediplomatit gjerman Michael Roth, 2 vendet kanë kryer detyrat e kërkuara dhe meritojnë të shpërblehen. Franca dhe vendet e tjera europiane javën e ardhshme duhet të heqin dorë nga skepticizmi për negociatat e antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një intervistë për të përditshmen gjermane, Welt am Sonntag, ministri i jashtëm gjerman Michael Roth i bëri apel partnerëve të mos shkelin fjalën e dhënë. Më 15 tetor duhet të japim sinjalin e duhur duke i dhënë dritën jeshile hapjes së negociatave me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë. 2 vendet kanë përmbushur detyrat dhe kjo duhet shpërblyer. Kemi marrë zotimet tona dhe tani duhet i mbajmë. Socialdemokrati gjerman thekson se përpos dëmit që do i sillte gjithë rajonit, refuzimi për të disatën herë mund të shfrytëzohej nga aktorë të huaj politik. Një tjetër kthes do rrezikonte seriozisht kredibilitetin e BE-s, paqen dhe stabilitetin e Ballkanit Perëndimor. Po të krijojmë një vakum politik, atë do e mbushnin pa shumë ceremoni aktorë si Rusia, Kina, Turqia apo Lindja e Mesme. Gjermania ka kushtëzuar avancimin e bisedimeve me Shqipërinë me funksionimin e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese dhe miratimin e reformës zgjedhore. Procesi i negociatave me Bashkimin Evropian në tërësi rrezikohet më së shumti nga Franca dhe dyshimet për ritmin e reformave në 2 vendet ballkanike. Rezervat për zbatimin e ligjit i kanë mbështetur edhe vende si Hollanda, Danimarka apo Spanja, por sipas mediave gjermane një veto e Parisit do të mjaftonte për ta shtyrë procesin për një kohë të pacaktuar. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg 3 persona të arrestuar nga policia minjëherë pas protestës së 10 tetorit në Unazën e Re. Vendimi ka ngjallur reagimin e banorëve të tjerë ndërsa avokatët e cilësuan atë politik.
3 banorë të unazës së re që u arrestuan nga policia pas protestës së 10 tetorit janë lënë në masën arrest me burg. Vendimi është dhënë nga gjykata e Tiranës, e cila ka pranuar kërkesën e prokurorisë për akuzat e tupimit të palishëm, prishje të rendit dhe qetësisë publike dhe bllokim të rrugëve. Vendimi ka ngjallur reagimin e banorëve të tjerë të unazës, të cilët ndodheshin në ambientet e jashtme të gjykatës, ndërsa avokatët e cilësuan vendimin politik. Nuk ka zënje rrugë një individ apo 3 individ. Nuk ka bllokim qarkullimit nga 3 individ. Në mënyrë spontane, këta bashkarisht, nëse kanë kryer vepra penale, të arrestohen gjithë edhe e ka të zgjidhur qeveria këtë punë. Ky është vetëm vendim politik. Ish-deputeti demokrat Klevis Balliu deklaroi se pas këtij vendimi banorët e unazës së re do të mblidhen për të vendosur ecurinë e protestave. Do të merret vendimi nga banorët në një mbledhje me banorët. Absolutisht asnjë lëvizje tjetër. Por teksa ishin në pritje të vendimit të gjykatës, banorëve të unazës u ofrua një tjetër protestues, i cili bënte thirrje me megafon. Ajo arrestua nga policia teksa tentoi të futej në ambientet e gjykatës së krimeve të rënda. Masa për 3 protestuesit ishte e para pas hyrjes në fuqi të ndryshimeve të fundit në kodin penal, i cili ka shpërsuar dënimet për personat që bllokojnë rrugët publike. Të hënën pritet që të dalin para gjykatës 3 protestues të tjerë, ndaj të cilëve rëndon në njëjtë akuzë. Pavarësisht ndëlimeve, banorët e unazës nuk i kanë rreshtur protestat. Këtë të dielu është bashkuar edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili ka akuzuar edhe një herë kryeministrin Rama për realizimin e një projekti korruptiv. Që në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën, të vidhni 40 milionë euro me aferën tashmë të njohur në të gjithë botën të unazës së re, si dhe devionin lumin e lanës, për t'i dhënë mundësi një trafikanti të dënuar drogës mik të Taulant Ballës dhe Edi Ramës të ndërtonte aty një projekt me vlerë 60 milionë euro. Është e njëjta drejtësi e kapur dhe korruptuar, e cila nuk ka filluar hetimet për Edi Ramën, që tashmë gjithë bota e tregon me gisht, sepse përmes parave të drogës dhe të krimit shkeli ligjet amerikane, shkeli ligjet e fushatës presidentit Obama. 2 persona janë dënuar me burg, po për Edi Ramën prokuroria e kapur dhe marionetat kamikazët politik në prokurori dhe në gjykata nuk hapin hetime. Ne luftojmë për kushtetutë dhe ligj. Ne luftojmë këtu sonte tek unaza e re për gjitha këto vlera me të cilat do ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Europa. Pas protestës, policia ka shoqëruar ish-deputetin e Partisë Demokratike Klevis Balliu dhe disa pjesëmarrës në tubim. Nga afër po e ndjek të ngjarje pranë drejtorisë policisë së Tiranës gazetari i radio-televizionit Ora Elio Laze. Elio, të përshëndes, çfarë po ndodh aktualisht me të shoqëruarit dhe si është situata në drejtorinë e policisë së Tiranës në këto momente? Përshëndetje Besa. Në këto momente ka filluar të grumbullohen banorë të ndryshëm të unazës së re, mbështetës të opozitës, përfaqësues të Partisë Demokratike, familjar të ish-deputetit Balliu, kam parë para pak minutave, nga ajo që kemi mbledhur si informacion përveç ish-deputetit Balliu, janë shoqëruar dhe këto persona: Drejtan Noku, Arend Bushi, Ani Murataj, Andi Sharra, Ervis Hysneli, persona të cilët nuk janë kapur në rrugë, duke bllokuar rrugën apo duke kundërshtuar forcat e rendit, por nga informacionet tona janë shoqëruar duke qenë të ulur në një lokal, pas përfundimit të protestës, që duhet thënë përfundoi në mënyrë shumë paqësore dhe u bë shpërndarje protestuesve, po në mënyrë paqësore. Elio, me sa duket protesta do të vijojë tani më pranë drejtorisë së policisë. Kjo do të thotë që pavarësisht masave të shpërsuara të ndryshimeve të bëra në kodin penal, sërish banorët nuk do të ndalen. Protestat duket që do të vazhdojnë në këto momente dhe këtu. Këto e përforcon dhe fakti i një kordoni të përforcuar të forcave të rendit, forcave shqiponja, po vendoset kordoni sigurisë, ndërkohë qytetarët nga ana tjetër e trotuarit janë duke u shtuar, që do të thotë që pritet ndoshta një grumbullim akoma më masiv se ky që është deri në këto momente. A do të ketë bllokim të aksit rrugor?
Këtë nuk e dim akoma, sepse nuk kemi ende një konfirmim nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike të cilët kanë mbërritur. Zotin Said Dollapi, zotin Edmond Spau që kanë mbërritur, priten dhe persona të tjerë dhe ndoshta është duke u diskutuar në këto momente marrja një vendime se çfarë do të ndodhi më tej. Qartë, të falenderoj Elio për gjitha këto detaje që ndave me ne, sigurisht nëse do të ketë zhvillime do të rrjedhemi sërish bashkë. Gjykata e Kavajës ka lënë në burg 2 vëllezrit Bledar dhe Bernard Toçit arrestuar pas ngjarjes së 3 ditëve më parë në shtëpinë e Marsida Qatjas në Kavaj, ku mbeti i vrarë 41 vjeçari Dritan Haxholli. Seancat për 2 vëllezrit u zhvilluan të ndara pasi Bledari akuzuar për vrasjen e Haxhollit ndodhet ende në spital, ndërsa i vëllai Bernardi u sol në gjykatën e Kavajës për akuzën e prodhimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Bledar Toçi, polici i cili akuzohet për vrasjen e Dritan Haxhollit, do të qëndrojë në burg derisa prokuria të përfundojë hetimet. Masa e sigurisë u komunikuan në ambientet e spitalit të Durrësit, aty ku po mbahen në kujdesin e mjekëve për shkak të gjendjes së tij shëndetësore, pasi gjatë ngjarjes mbeti dhe vetë i plagosur. Prokurori i çështjes i komunikoi akuzat 36 vjeçarit në dhomën ku qëndroni shtruar për vrasjen me dashje si dhe prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike. Sipas prokurorisë, nga skena e krimit, provat e siguruara në vend ngjarje dhe nga dëshmitë e personave prezent në momentin e krimit, ka dyshime që kemi të bëjmë me veprën penale të vrasjes me dashje, kryesisht referuar 16 plumbave të qitura nga pistoleta e Bledar Toçit. Mësuesi 36 vjeçari nuk ka folur duke ia lënë këtë të drejtë avokatit të tij mbrojtës, i cili ka pohuar se gjithçka ka ndodhur në kushtet e vetëmbrojtjes, duke kërkuar mas më të lehtë sigurie. Në fakt aty është në Bledar Toçi ka qenë kushtet klasike të mbrojtjes së nevojshme, sepse është qelluar 2 herë më armë. Është qelluar 2 herë nga një person i cili ka kryer disa vepra penale shumë i rrezikshëm automatik në dorë, kështu që ka qenë pavarësisht. Ka qelluar 2 herë kundrejt Bledarit? Po 2 herë. Bledari është janë dhënat ndosë aty, po. E ka bërë në kushtet vetëmbrojtjes? Në kushtet e mbrojtjes, në kushtet klasike të mbrojtjes nevojshme. Avokati tha se do ta apelojë vendimin, ndërsa në lidhje me akuzën e dytë të trafikimit deklaroi se nuk është sqaruar ende. Shiko, ajo kërkon hetim, është vërtet kërkon hetim, po ka shumë rrethana të cilat e bëjnë jashtëzakonisht të dyshim që Bledari s'është, nuk është mbajtës i kësaj lëndës narkotike, sa të ka qenë shumë persona dhe ajo kërkon vërtet kërkon hetimin. E njëjta trup gjykuese kalon në burg dhe 27 vjeçarin Bernard Toçi, vëllain e Bledar Toçit, pasi në banesën e tij pas vrasjes së Haxhollit, policia gjeti 8 doza kokainë. Arrestimi i Bernard dhe Bledar Toçit erdhi pas ngjarjes së ndodhur brenda në shtëpinë e Marsida Qatjas, aty ku u vra Dritan Haxholli dhe mbeti i plagosur vetë. 2 vëllezrit Klement dhe Eldi Çalja të shpallur në kërkim për grabitjen e miliona eurove në aeroportin e Rinasit janë bërë pjesë e listës së 50 personave më të kërkuar që do të ndiqen nga njësia mere speciale e policisë e quajtur FAST. Për lokalizimin e tyre ka nisur shkëmbimi informacionit dhe me autoritetet e huaja, ndërkohë zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari tregon për Radio Televizionin Ora se lista është kryer në bashkëpunim me njësitë e huaja. 2 vëllezërit Klement dhe Eldi Çalja të shpallur në kërkim për grabitjen e Rinasit hyn në listën e 50 personave që do të ndiqen nga njësia mere e policisë e quajtur FAST. Burimet bëjnë me dije se struktura që do të merret me gjurmimin dhe kapjen e personave në kërkim ka nisur punën për shkëmbimin e informacionit me agjensitë homologe. Zëvendës ministri i Brendshëm Besfort Lamallari tregon për Radio Televizionin Ora se lista është hartuar në bashkëpunim me homologët ndërkombëtar, referuar rrezikshmërisë së personave të shpallur në kërkim. Është hartuar një listë për 50 persona më të rrezikshëm. Kriteret për përfshirjen e këtë listë janë hartuar me ekspertët ndërkombëtar. Do të ketë një bashkëpunim të dedikuar dhe me Europoli, që është Agjencia Europiane Policore. Specialistët e policisë do të funksionojnë në bazë të 2 komponentëve, të inteligjencës që punon në zyra të cilat grumbullojnë dhe shkëmbejnë informacione me vendet partnere. Tashmë Shqipëria do të përdorë krahas oficerëve të tyre ndërlidhës në vende të ndryshme ku mund të gjenden këta persona dhe oficerë të rrjetit e FAST, sidomos në ato vende ku Shqipëria nuk ka agent të policisë. Ndër të tjera, zëvendës ministri Lamallari tregoi se së fundmi Shqipëria ka marrë miratimin e Komisionit Evropian për të aksesuar rrjetin e enkriptuar të komunikimit TESTA, që do të shërbejë si autostradë digjitale që lidh Shqipërinë me çdo vend antar të Bashkimit Evropian.
Numri atyre që u drejtojnë specialistëve për të këshilluar në lidhje me shëndetin mendor sa vjen e rritet edhe në vendin tonë. Një gjë të tillë e konfirmon edhe psikiatria Ariana Arreli, e cila thekson që edhe pse qendrat komunitare kanë në fokus punën dhe aktivitetet me komunitetin për të ardhur në ndihmë kësaj kategorie, ka ende punë për të bërë pasi mungojnë kapacitetet dhe burimet njerëzore. 1 në 4 persona në gjithë botën sot vuajnë nga problemet e shëndetit mendor, kjo sipas statistikave të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Sipas psikiatres Ariana Arreli, problemet e shëndetit mendor janë të kudëndodhura dhe ka një rritje të numrit të personave të prekur me probleme të tilla, jo vetëm në vendin tonë. Sipas saj, problem mbetet çrregullimi i ankthit. Arreli shpjegon se qendrat komunitare në vendin tonë kanë në fokus punën dhe aktivitetet me komunitetin për t'i ardhur në ndihmë kësaj kategorie, por ka ende punë për të bërë pasi mungojnë kapacitetet dhe burimet njerëzore. Sot hasemi më tepër me problemet minore ose çrregullimet e ankthit. Sot kushtet kanë ndryshuar, por ende mungojnë kapacitetet dhe burimet njerëzore, gjithashtu edhe strukturat. Ministra e Shëndetësisë Ogerta Manestreliu shpjegon se po shkohet drejt një modeli shtëpi familje për t'u ardhur në ndihmë këtyre personave. Është shumë e rëndësishme që edhe atyre personave të cilët vuajnë nga problematika e shëndetit mendor të mundemi t'i japim trajtimin e duhur. Dhe trajtimi më i mirë sigurisht nuk është spitali. Trajtimi më i mirë është shtëpia dhe kur nuk ka mundësi për rikthimin në shtëpi, atëherë trajtimi më i mirë janë shtëpitë mbështetura. Ora News arriti të intervistojë Edmondin, sot 40 vjeç, që edhe pse me probleme shëndetësore, ai beson që do të bëhet mirë. Kam qenë në spital të psikiatria të pesa, se mundja shumë problem ka praktikisht, po do heqet në bëhem mirë. Në vitin 2020, pritet që personat me probleme të shëndetit mendor të zënë vendin e parë, duke pasuar problemet kardiovaskulare. 3 shtetas kenian ishin fituesit e kësaj të diele të maratonës së Tiranës, në të morën pjesë 2500 garues nga 44 vende të botës, ndërkohë në krye të kategorisë për femra në garën prej 10 km u shpall Luiza Gega. Për të dytin vit radhazi maratonën e Tiranës, një garë prej 21.1 kilometrash, e ka fituar një kenian. Rrugët e Tiranës u mbushën këtë të diel me 2500 garues, ndërsa gjysmë maratonën për femra e fitoi Christian Moro Oigo nga Kenya. Fitues të vendit të parë në kategorinë e dytë prej 10 kilometrash, u shpallën Hillary Kiptumayo Kimayo dhe Luiza Gega në kategorinë e femrave. Pjesë e garës në kategorinë ujtu u bën 26 garues, nga të cilët vendin e parë e mori Dovlen Gjangolli. Ndiem shumë i kënaqur, shumë i motivuar, edhe shpresojmë që të bëhen aktivitete më të shumta, jo vetëm kaq, të paktën për këtë kategori, që kanë shumë çfarë të ofrojnë, por kanë shumë pak mundësi për t'i ofruar. Duke vlerësuar hapësirën që u është kushtuar personave me aftësi të kufizuar në maratonën e Tiranës, pjesëmarrësit shprehen se kjo i ndihmon të socializohen dhe të ndihen të barabartë. Pavarësisht se jemi me karike me rrota, po mendoj me ganet që barazohemi me të tjerë. Pjesë e këtij eventi sportiv, jo vetëm si organizator, por edhe si garues, ishte edhe kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj, i cili ja kushton këtë pjesëmarrje të prekurve nga tërmeti i 21 shtatorit. Dua të jap një super përshëndetje atyre që kësaj ere po vrapojnë për një kauz. Unë kam zgjedhur kauzën time dhe ata që më kanë mbështetur për rindërtimin e shtëpive që u dëmtuan nga tërmeti janë bërë pjesë e kauzës time. Kështu që dua t'i falenderoj ata, po të përshëndes çdo kauz tjetër. E veçanta e këtij edicioni ishte itinerari i zgjedhur në mënyrë që përmes maratonës të promovohen zonat më të bukura të kryeqytetit. Procesi i verifikimit të zarfave me vota të ardhura nga Serbia u ka shkaktuar 26 numëruesve kosovar alergji dhe reakcione të ndryshme trupore. Përfaqësuesit